10 valë gjigante të filmuara nga kamerat, një spektakël natyror i paharrueshëm. 2. Ju keni dëgjuar për forcën e pabesueshme të natyrës, por a keni parë ndonjëherë se si ajo mund të jetë e frikshme dhe e mrekullueshme në të njëjtën kohë? Sot do të flasim për 10 valë gjigante që janë filmuar nga kamerat. 3. Në vendin e 10-të, kemi një valë të madhe në plazhin e Nazar në Portugali. Kjo është një destinacion i njohur për surfistët që duan të sfidojnë veten. 4. Vala e 9-të është në plazhin e Jas në Hai. Kjo valë të mëshme mund të arrijë lartësinë e një ndërtese 10 katëshe. 5. Vendi i 8-të i takon një valë në Tahupo në Tahiti. Ky vend është i njohur për valët e tij të mëdha dhe të rrezikshme. 6. Në vendin e 7-të kemi një valë në Mavericks në Kaliforni. Kjo valë gjigante mund të arrijë deri në 20 metra lartësi. 7. Vala e 6-të është në Shipstern's Bluff në Australi. Kjo valë e tmerrshme është e njohur për formën e saj unike dhe intensitetin e saj. 8. Vendi i 5-të i takon një valë në plazhin e Belhara në Francë. Kjo valë mund të bëhet aq e madhe sa një pallat. 9. Vala e 4-të është në plazhin e Cortez Bank në Kaliforni. Kjo valë e madhe është një nga më të rrezikshmet në botë. 10. Në vendin e 3-të kemi një valë në plazhin e Ghost Trees në Kaliforni. Kjo valë e frikshme mund të arrijë deri në 30 metra lartësi. 11. Vala e 2-të është në plazhin e Piahi në Hawaii. Kjo valë e tmerrshme është e njohur për fuqinë e saj të jashtëzakonshme. 12. Dhe në vendin e parë kemi valën më të madhe që është filmuar ndonjëherë. Kjo valë e frikshme është në plazhin e Killers në Meksik dhe mund të arrijë deri në 40 metra lartësi. 13. Këto valë janë të vërtet spektakël natyror. Ata që guxojnë të sfidojnë këto valë janë vërtet të guximshëm. 14. Por jo vetëm surfistët, edhe njerëzit e zakonshëm që shikojnë këto valë nga distanca mbeten të hutuar nga madhësia dhe fuqia e tyre. 15. Këto valë janë një kujdes se natyra është një forcë e madhe dhe e paparashikueshme. Ata tregojnë se sa e vogël dhe e brisht është njerëzimi në krahasim me fuqinë e natyrës. 16. Valët e mëdha janë një fenomen natyror që ka fascinuar njerëzit për shekuj. Ata janë një shembull i fuqisë së natyrës dhe i pafuqisë së njeriut për të kontrolluar atë. 17. Nëse e mendoni mirë, është e mrekullueshme se si uji, një element aq i zakonshëm në jetën tonë të përditshme, mund të kthehet në një forcë kaq të madhe dhe të frikshme. 18. Por edhe pse valët janë të frikshme, ato gjithashtu janë të bukura. Ata janë një shembull i mrekullueshëm i fuqisë dhe bukurisë së natyrës. 19. Valët e mëdha janë një shfaqje e madhe e natyrës që mund të na mësojë shumë për forcën dhe bukurinë e saj. 20. Prandaj, nëse jeni ndonjëherë në një plazh ku ka valë të mëdha, mos harroni të ndaloni dhe të shikoni. Ju do të mahniteni nga madhësia dhe bukuria e tyre. 21. Dhe kush e di, ndoshta ju do të jeni të mjaftueshëm të guximshëm për të provuar të surfoni në një prej tyre. Por kujdes, këto valë nuk janë për zemrat e dobta. 22. Valët e mëdha janë një spektakël i vërtet që mund të na mësojë shumë për forcën dhe bukurinë e natyrës. 23. Prandaj, kur shikoni valët e mëdha, mos harroni se ato janë një shfaqje e madhe e natyrës që duhet të respektohet dhe të admiruar. 24. Këto valë janë një kujtesë se natyra është e fuqishme dhe e pakontrollueshme. Ata janë një shembull i mrekullueshëm i forcës së natyrës. 25. Valët e mëdha janë një shembull i mrekullueshëm i fuqisë së natyrës dhe i pafuqisë së njeriut për të kontrolluar atë. 26. Kur shikoni valët e mëdha, është e vështirë të mos jeni të mahnitur nga madhësia dhe fuqia e tyre. 27. Valët e mëdha janë një shembull i mrekullueshëm i forcës dhe bukurisë së natyrës. Ata janë një kujtesë se natyra është një forcë e madhe dhe e paparashikueshme. 28. Valët e mëdha janë një shembull i mrekullueshëm i fuqisë së natyrës. Ata janë një kujtesë se natyra është një forcë e madhe dhe e paparashikueshme. 29. Vala është një forcë kaq e madhe dhe e frikshme, por në të njëjtën kohë, ajo është edhe e bukur dhe e mahnitshme. 30. Valët e mëdha janë një shembull i mrekullueshëm i fuqisë së natyrës. Ata janë një kujtesë se natyra është një forcë e madhe dhe e paparashikueshme.
31. Kur shikoni valet e mëdha, është e vështirë të mos jeni të mahnitur nga madhësia dhe fuqia e tyre. 32. Valet e mëdha janë një shembull i mrekullueshëm i forcës dhe bukurisë së natyrës. Ata janë një kujtesë se natyra është një forcë e madhe dhe e paparashikueshme. 33. Në fund të fundit, natyra ka forcën më të madhe. Valet e mëdha janë një shembull i mrekullueshëm i kësaj force. 34. Prandaj, kur shikoni valet e mëdha, mos harroni se ato janë një shfaqje e madhe e natyrës që duhet të respektohet dhe të admiruar. 35. Valet e mëdha janë një shembull i mrekullueshëm i fuqisë së natyrës. Ata janë një kujtesë se natyra është një forcë e madhe dhe e paparashikueshme. 36. Kur shikoni valet e mëdha, është e vështirë të mos jeni të mahnitur nga madhësia dhe fuqia e tyre. 37. Valet e mëdha janë një shembull i mrekullueshëm i forcës dhe bukurisë së natyrës. Ata janë një kujtesë se natyra është një forcë e madhe dhe e paparashikueshme. 38. Në fund të fundit, natyra ka forcën më të madhe. Valet e mëdha janë një shembull i mrekullueshëm i kësaj force. 39. Prandaj, kur shikoni valet e mëdha, mos harroni se ato janë një shfaqje e madhe e natyrës që duhet të respektohet dhe të admiruar. 40. Në fund, valet e mëdha janë një shembull i mrekullueshëm i fuqisë së natyrës. Ata janë një kujtesë se natyra është një forcë e madhe dhe e paparashikueshme.